إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد O lesë të ndëruar, ne dhe të vazhdojnë me njarjen e dëgjallit, pasi që khutbën e kaluar treguan se dëgjalli dhe të shkelje gjithë tokën. A nuk ka mundësi të hije në Mekke dhe në Medine, dhe e cekëm se a i të qëndroje me ta dhe prej Mekës dhe Medines dhe të dalën gjdo munafik, gjdo qafirë. Për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam Në të në sahin muslim Që dhe gjalli dhe të rije 40 dit në tokë. Mbërenda këtire 40 ditve Dhe të kete sprova të jesë zakonshme Nuk mujnë të qëndrojnë për vetë se e, e sinqertë. Për nga meri sallallahu aleyhu a në hadithi sahih muslim që ka ardhë, të regonë se dita e parë, kur dhe të dalët dhe gjalli jetë e sa një vitë. Dita e ditë e gjali, dhe gjalli jetë e sa një muaj. Dita e tretë dhe jetë e sa një jafë, e pastaj dhe të jenë si ditët normale. Lusmi Allah subhanahu wa ta'ala, që Allahu të na furnizon me dyturit të shëndosh, që ne të mësojmë dinin e Allahut, ashtu si nga ka porësit Allahut dhe për nga meri a.s. që kur të na vinë në sprovat, ne të jemi gjendje ga dishmërije, që të kuptojmë që ki është një dëgjall, ki është një rënacak, ki është një mbashtrues, e dim se zoti jo nuk është i verbat. Lezer, pasuesit e dëgjallit, se kur të delë dëgjallit, dëtë kete pasuesë, Kush janë pasuës të dëgjalit? Kush do tjenë ushtarë të dëgjalit? Për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në sahin muslim, të regon nga Enes i ben Malik, rrëdi Allah anhu, thotë se me të vërtet, dëgjalin do të pasojnë 70.000 jahud nga Asbahani. Asbahani, ose Asfahani, është një qytet prej qyteteve që gjindët sot në Iranin e sot shumë, I cili është larkë 340 km prej Tahranit, krej qytetit. Pre këti vendit dhe dalën, delë kalon Dejali, qifut, dhe gjalli, që futët 70.000 që dhe ata dhe të kenë me gunja persiane të veshur. To janë të parë të cilët janë ecin pas dhe gjallit. Ata tjerë që e tje pasojnë grupi tjetër dhe gjallin, janë qufartë, jë dhe munafikat. Apo për shifë se gjdo munafikat ka në rol shumë të rezikëshëm. Dhe këton dhe të të eci në lesë të ndërshëm në basë dhe gjallit. Që hadithi që ka ardhë i pengamerit sallallahu aleyhi ve sellem nga Enes i ben Malik, që kur dhe të vjenë dhe gjalli, një skaj, dhe zbrezë skaj të Medinas, do të dridhët Medinja tri herë dhe do t'i nxjerrë munafikat jashtë dhe ata çdo munafik dhe kafir dhe e pasojnë dexhallin. Grupi tjetër të cilët do të apesojnë dhe gjalli janë arabët, bedevinjet dhe ata me iman të dobot. Për këtë nësye ne, duhet të ngarojmë në vepra të mira, të ashtojmë adhurimin kur jemi në rahati dhe jo në sprovë, që të kemi imani në imanin ton të fuqishëm që mos të bëhemi nesër ruinazot për ushtarve të Dejallit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se kur do të kalon Dejalli nga arabët, nga beduinët, dhe i thot: Si e shëti nëse unë të arringjalli babën tënd dhe nënën tënde? A dëshmon ti që unë jam Zot? Shiko, dhe dalë në dy shëjtan në formën e babajt dhe në nësë ti. Dhe i thojnë o birë ja bunënja, ets pas ati, pasoje, fe innehu rabbuk, se kjo zotë jatë. Allah në rujtë. E besimtari, kërë e ka imanin e fortë, pa marë parasysh qërë do ndodhje të ndodhja, Dhe ti e din këtë hadith të pengamerit Alehi Salatu wasalam, E ke lidh zemrën tënde me Kur'an dhe sunat, Po mërë parasysh Shka do të ndodhje Ti e din se nuk ka mundësi dikush Ti rinjali e prindrituj Po është të pengamerit Salallahu Alehi Salam Në ka të reguar pre, Që prej pasuzve të dëgjallit Dë tjetë një grup njerëzi Të cilët i ka përshkujt Pengamerit Salallahu Alehi Salam Thot, fytyrat e tyre janë sikur mburoja që e ke në luft, që mburojsh prej shpatës dhe shigjetat, e cila është e ndërtuar shtres në pas shtrese e fuqishme, thot, e kanë fytyra e tyre është e egrë, dhe plot e mbushur me mish, me tull. Kiloj njerëzive dhe tjetë, apo kiloj fizit dhe tjetë që dhe të apesojnë dhe gjallin dhe ecin pas dhe gjallit. Kusë në hadith i bënë omerit, rëti allë anëhuma, thotë që si dhe kur të zbresa o lesë të ndërshëm, në sebëha një vend afer Medinas, i cili ashtë vend që nuk bin, ati kur të dëmrije, dhe të dalën gratë të shonë dhe gjallin. E prej burrave, dhe të ketët të cilët dhe të këthejnë të familja e tyre, të afrinit e tyre, të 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 nona e ti, të vajza e ti, të motra e ti, të hala e ti, do t'i lidhin, që më zdalin. Se gratë jenë më të dopta, sprovonë shpejt, mbashtronë shpejt, do t'i lidhin vësh më zdalin me pa dhe gjallin. A kini pa në sa shpejt gratë ndikohën, gjellë një dizajnë, një fosanë tranohën, Del një fjalë, tranohen. Me një darë së më e pove, darë në filanit. A e pove që e kishë ble filani i filanës. A e pove që e kishë ndodhë. Dhe e kini pa, Allah, së të ndërshëm, belon e ma dhe e bojnë gratë në rjetët sociale. Pas taj ato të cilët jenë me iman të dopë, bje në kurë, Për këtë arsie, duhet të jemi të kujdeshëm. Për këtë arësie, ne duhet të punoj me gratë tona, me vajza tona, me bia tona, me halat tona, me teze tona, të jamësojmë dininë Allahot Subhanahu wa ta'ala, që të stëpien në kurthët e dëgjallit dhe dëgjallve të vegjel në këtë zaman. Kjo është shumë rëndësi. Elusmi Allahon Subhanahu wa ta'ala, që Allahot të nëjruaj e familje tona. O Lazër, këto e pasojnë dhe këto dhe jenë ushtarët e dëgjallit në Medinën në Mekë së nhin. Me laçet e drejtojnë fytyrën drejt Kashamit. Dhe Dejalli bashkë me Çifutot, me ushtarët e tij do drejtohet për Beitul Maqdis në Kuds. Dhe në Kuds atje do të jenë muslimanë që janë izolu dhe janë dalë, Për shkaz belaz të dëgjalit. E për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, më të regon në hadith, Thot dhe atë dit, imam i tyra, u dhec i tyra, khalifja i dhe tjet një njeri i mirë el Mehdi, Mehdiu. E në këtë kohën lës të ndërshëm që është Mehdiu, bashkë me besimtartë me muslimantë, duke përgaditur për të qëshqin e dëgjallit, me luftuar dëgjallin zbret edhe Isa Alei Salatu Veselam. Dhe këto, enzer Imam Mehdiu do në të nëzirje Isajnë a.s. Po aje për parësi Mehdiu të dalë dhe tja falje muslimanve namazin në sabaj. Kush është Mehdiu? Ki njeri i mirë. Se Mehdiu o lezar nuk delë pa dalë dhe gjalli. Isaj a.s. nuk zbret pa dalë dhe gjalli. nuk delë Dhe gjalli nuk delë pa dalë Mehdiu. Dhe të të patjetër këto, kush pretendon që është mehdi, s'ka dollë dhe gjalli, s'ka zrip i saj, a e është dhe Kush pretendon që është dhe e mehdiu diu s'ka dollë, i nuk ka zbrit, a e është dhe Kush pretendon që ka dollë, ka zbrit i saj, ale islam, dhe nuk ashtë, mehdiu nuk ashtë, atër a e dhe gjall. Pa tjetër këto të jenë të tre, prezent. Mehdiu, diu, lesë të ndërshëm, bëngameri, sallallahu, ale i ka të regu në shumë haditha që dhe të vjen mehdiu, hdiju, dhe të vjen një njeri, për këtë për nga meri a.s. ka thonë kapnu për sunetin tim dhe sunetin në khulefa dhe rashidin dhe me hdijin min ba'di. Që këtë dhe të me hdijin? Ata të cilët i ka uzua Allahu subhanahu wa ta'ala me dituri edhe me vepra diturit të shnosht dhe dhe për praktike. E ki ima më lasë të ndërshëm dhe tjese prej shenjave të funta të vogla të kiametit. Dhe nuk vjen që ka të regu për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, me hdiju pa unë toka me zulum dhe padrejtsi dhe gjakderdje. E për nga meri aleyhi sallatu salam, kur të të mbushë toka me zulumë, padrejtësi, vrasje, atëherë Allahu subhana wa taala e dërgon këtë njerëz me hedhjen i cili do të mbushë tokën me drejtësi e paqe e bereqet e rahati. Kështu nga ka tërgu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ka tërgu në haditha cilësit e mehdiut se gjdo për kanë kam pretendu që janë mehdi, edhe mund dalë tash dikush pretendon. Por për nga meri Alei Selatu i ka të regu cilësit e ti. Një për cilësive Allah së të ndërshëm që ka të regu për nga meri Selallahu thot, el mehdi min ehlil bejti, me hdi është prej familjes time, dhe ta përmeson Allahu atë njëri mrenda natës. Dhe të mrenda natës, asaj nuk e di që është me atë njerëzit dhe t'ja japën besatimin, ju jo aj nuk don aj u dhecin. Për sallallahu aleyhi wasallam, ka thonë si e përmeson, këtë hadit kërë nga kanë, kanë folu lemon, që shë e përmeson brenda natës, si ndrodë brenda natës, dhe se ka thonë që Allah subhana wa ta'ala e përmeson, e përgadit që tjetë një khalife i drejt e i mirë. Ja mundëson, jep ja sukses, për Allahun Subhanahu wa ta'ala është let, e ngrit shkallën e ti, i ep autoritet më rëndanatas, dhe gjithë pajton uleman dhe njerëzi që ki me konë khalifi i muslimon pa, pa, pa përqarje. Dysa për uleman më ka dhënë që ki njeri ka të meta, Allahun subhana wa ta'ala i ja apranon të uban, e përmeson, ja falë më katët, edhe e bën brenda natës që të jetë udhëhec i muslimanëve. Allah e inspiron për në drejtë në vepra të mira. Kush mendon që me diu del me ëndra, ne ëndra nuk i kemi bazë në dinin e Allahut subhanahu wa taala. E para e shikojmë a është prej fisit, a është prej familjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë njeriu thotë si mundet breda natës, breda një çasti që ndryshon ke njeriu. Po le të keni pa, keni dëgjuar ngjarjen e si hirbasve të firavnit, që në brenda ditës ato kanë bo kufër dhe shirkë, kanë nëjnë për balë Musajt a.s. por kër i kanë pa më kanë besu Allah subhanu e ta'ala. mëngjes, jo besimtar, mbromja i kazon kanë një gjenetin Allah subhanu e ta'ala. Se kësë i ka firavni dhe ato kanë shku në gjenetin Allah subhanu e ta'ala. Lehtë është për Allahun subhanu e ta'ala. Cilësia e ditë, që nga ka të regupe nga meri sallallahu alaihi wasallam, është që e mbush o lezër të ndërshëm tokën me drejtësi. Pasi që mbushët me zullum dhe pa drejtësi, hip në aeroplan fluturon, në aeroplan mëkatët dhe gjunat në kulmë, në aeroplan zina, në aeroplan shqytet e rakia, në aeroplan bon gjunat, në aeroplan hecen me bonë mëkatët, zbrit në tokë, gjunat e haram e pa drejtësi, zullum, vrasje, vjedhje, shkondeti, haram, gjuna, mëkat, trafti, ka të shkoshë nuk e kanë lënë o vëllezër të ndershëm armiqtë e Allahut pa i shpërndarë mëkatet dhe pa në në qiell, në tokë, në det, çdo kund. Zullum ka të kthehesh. E gjithë ky zullum do të kthehet në drejtësi. Në kohën e Mehdiut Mehdiut Allahu qoftë i kënaqur me to. Për cilësiva që tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Mehdiun se ki njeri dhe tja për pasuri me grushta. Vjen një njeri, i thot, oh me di, kam nevoj për para. Nuk i një nësa, 100, 200, 1.000, 10.000, 100.000, mi, dhe milion, dy milion, thot, zgote prenin, jam bush prenin, së do të ajë, së të muje me mbajt. Me mbri që këtë kona mirë, se që ati këtë për që ati jemi të luftu, me... E, thot asë si ti isha unë e këtë na fakë, ta që një kolicë me dorë atit më mbushje me altanë. Me hdion nuk ka me nje kur ka me dhonë. Do t'jo për njërëzë me bolokë, me të madhe. Ndysa të rasmetime ka arë që do të rrimë 5 vjetë, Disa të kanë arë që të trije, 7 vite dhe të zgaset që e me diot, e do të disa nëndë, kështu që gjatë kësoj periudhe dhe të ketë drejtsi, mirësi, rahati o lezër. Lusme Allah, subhana wa ta'ala, që Allah të prej atyra, të cilët jemi edhe nëse jemi në kohën e Mehdiut dhe del Mehdiu, del Dejalli, zbret Isa alayhis salam, të jemi ne prej atyre që të ecmi dhe të japmi mbejën besatimin dhe që të jeni ushtar të Mehdiut. Lusmi Allahu subhana ve teala që Allahu të na ruaje prej çdo provës, Allahu të na dashon imanin dhe të na zbukuron në zemrat tona. تسفيدنا كان الله سبحانه وتعالى تالله ترويها ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا والسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد Kema salleta ala Ibrahim wa ala librahime innaka hamidun majid. Allahu mubarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama baraka ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahstan deruar, kur e cekem imam juaj, do jeta at dit me hdyo, njeri i mir, normal. Dejton të shpjegojmë se kush do thjet ke njeri që me dit. Duke përgatitur musliman, duke konsultuar se si ta luftojnë Dejallin, të izoluar prej Dejallit dhe ushtrisë së Dejallit. Dhe ato vendosin o vlezër të ndërshëm që nesër në mëngjes të i hapën portët dhe të dalën në luft me dëgjallin. Allahu subhanahu wa ta'ala thënë kuran, u alajnë mutëm, au kutiltëm, lejle Allah i, evdisni, i, vdeket, i vdekot, të hësharun. Nëse vdisni ju apo vritni, ta Allah dhe të rinjallni. Ti i vdekët se i vdekët, bërë bjerë shëjtë në rrugën Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto vendosin o lesë të ndërshën që nesër të njësë lufta me dëgjallin, zbret Isai a.s. i mehdiu duke dalë në që a fole namazë sabat, kër e shonë që Isai është, atër a i të në tonë që të qaliron vendin Isai. Por Isai, alesam, e vëndonë dorën e ti mes dy shpatlave të mehdiut dhe i thotë pri. Pri umetit të Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Do të të me ketë aludon të regon se Isai nuk vjen me shëriat të ri. Vjen dhe të zbatoj me shëriatin Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Me ketë të regonë pozitën e umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Me kët tregon që un jam ushtar i yti dhe eci pas te. Pasi që mbaron vëllai të ndershëm namazi, hapon portat dhe kur del Isa i dëxhalli është pranë derës. Kur e sheh Isa in alaihi salam pas 40 ditëve, kur e sheh Isa in fillon dëxhalli të shkrihet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë sikur kripa nuçi shkrihet edhe minjerë e këprap. Filon të hike dë gjalli. E Isa e Islam të patë qëllu nuk ka qare. A e dini pëse Allah e së ndërshëm? E vret Isa i e zen të të babu lut, e zen dë dhe e pret. Kur e dë gjallin dhe të regon gjaku në ti, që dë është i vrat, anëse këtu me vrasin e dë nuk e letë shkrihet, që mos të bjenë në sprof njerëzit dhe muslimant. Mos mendojnë ndojnë su ka fshet dhe gjalli. E dyta e prej që të regojnë që kjo është i vrat, dhe qështja e dhe gjallit ka mbaruar, dhe me ketë me vrasin e ti mbaron fitnja e dhe gjallit. Lusëmi Allah subhanahu wa ta'ala, që Allahu të naruje prej fitnës të dhe gjallit, Mos të arrojmë dua në të shëhudin e fundit, që të kërkojmë brojtit Allah s.w.t. që Allah të narruje na prej fitnesë dhe gjallit. Duhë të ja kujtojmë grave, fmive, familjet, të qështjën e dhe gjallit, se të sekëm në hadith që nuk delë dhe gjallit, a delë dhe gjallit në atë moment kër e harrojnë njerëzit, nuk përmendet në për khutbe, nuk botë më abeti dhe gjallit, lusëm Allah s.w.t. që Allah të në e fali më katët tona dhe të në bashkon në gjennetet e ti, wa aqimu salam.